I stërë mbushën minatori, ashtu si që ka hije, finalis të Superligës e basketbollit të Kosovës. Deshja trete e finalis. E marrin topin ata të PS, Thomas kundër zbritja me Arti Ajdarin. Dalit Ajdari për tre, shënon në Arti Ajdari. Për Çallakun, mund të bëj hapjen tejt, pasimi për Ajdarin, për tjetër teshe. Arti Ajdari, është e dyta. Mikailet Music, pasimin e thellësi për Ajrizi, mund të ja për të marrë për sin Trepça. Ajrizi, me tabela rinë që nënë, tri lanë Ajrizi, pika 4 të ti. Pasimi për Arti Ajdari një cilës në flakë, mund të bëj debërtimin Ajdari. Pasimi perfekt për Waldo, pik të leta. Në përqetë të bashkëtojtojtë lire, Gjenke Mbraunin, janë mbrojtje në tërfushën nga peja, dani një litarit e tretës, Gjemel Artis në leja, përra pëse pati këtë në takë. Arrinë që nëmë, bi Gjellën Tate, pikët e para Artis. Dribluar më te Ajrizi, është i papinguar për avon për tre që nëmë, tri lënë Ajrizi. E trebë gjese dhe Artis edhe Daniel Joseph në anë tjetër, do kjenë pik të leta në 4-0. E seri nga skuadra 5. Çallaku Kastrati, sa bukur në vejnë, Erion! Kastrati pikët e para. Lizmir Çallaku, brojtë e shumë e mire Pushic. Tashmë Veseli në balore për tre. Back bang! Dhe Mikailet Pushic me kontër zbritje. Një për një me Veselin për dorë një jure stek për të barazuar. Mikailet Pushic. Apo është Joseph që shërbe për Çallaku. Çallaku nga anash për tre. Qfar treshe, Arjan Çallaku. Tërkën lojë një për një Mikailet Pushic, dojnë për tre. Për që luar Pushic. Që qka barabat në 26. Pasimin e tërëzi për Waldo, pik të leta, umbet pozitën. Ja vis bugur të Mushic, së nëman për para të Mushic, për dorë tabelën, e o njërë që nënë, Mikailet Mushic. Pasimi për Mikailet Mushic, që zitanë e gjuaj dhe pravon dhe përtimit Mushic, edhe një, Mikailet Mushic. I të piruar të luaj me Waldo, o, që fa në vizja bugur mashkruese nga tejtë. Që të qka para barë dhe 36. Nuk arim të Tate Omen të Josef, e mba në ajnë e kontrol, tash mështë Tate. Tate për Waldo, që farë kombinimet bugra? Një 5-0, është 5-5. Mushic, për Aminat, hezitan e gjuaj, që hot, gjenë koridorin, për depërtimi për para kua. I vetëm Daniel, që insistan të nëmaj për përna për dorë tabele për të shënuar. Waldo, një për një me Gordon. Waldo, një gjuaj të shumë e vështirë. Që shkon brenda, brend Waldo. Thomas, mundua gjeja pësire, me nja prapa, mbi Gordonin, gjuajtja, aj, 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 sa bugur arinë që nënë, Thomas për Çallakun, Çallakun me nja prapa për tre, Arjan Çallakun, një mbëdhjet për para, i lesen mali për të përqizir, kem Braun e bën, Artis pasimi perfekt për të Mushic, i pan përkuar, për tre, që nënë, për teksit e zduar, Mina Thuri, Hajrizin e balore për tre, që nënë edhe Driloni, nga në pasim për Veselin e thëllësi për pak të vjetë thomin Ajrizi. Arjan Çallaku nga anas për tre, qëpar, treshe, tjetër nga Arjan Çallaku. Qka hën, ten nga skrini, Mikailet Mushic, pasimit për tëtë Mushic, dalet për tre. Qanon, një treshe shumë e rëndësishme kjo për treqen. I vetëm në këndër zbritje, Mikailet Mushic, qka nga koshin e kosh për dorë tabelit, për qënuar, Mushic. Ajrizin, Ajrizin e mesin e të këndër perfect për Daniels. Në pasim perfekt për Çallakun. Për dridën Ajrizin, Erion Kastrati. Kastrati në balore për tre, Erion! Kastrati! Gjose, për të përgjigjur! E pa besu e shme! Edhe 4 sekonda, Gjose. Gjose, në sekundën e fundit për tre! Qfar, treshe nga Gjose! Ajdari, Thomas dhe Tate. Janje treshe nga Arjan Kastrati, edhe njerë! Edhe më tej Kastrati. Ljavis Bugur Kastrati me Waldo! Arjan! Kastrati! Brown, i pasim në të nësi për Gordon. Gordon e misën e të kundërstarve. Andrew Gordon! Edhe më tej aj, Thomas. Në gjithë distanë, gjuajtja për shënuar. Qfar gjuajtja rëndësishme? Mushic, gjenë koridorin. Për shënuar edhe aj! Daniels. Shënon! Mushic, Ajrizi, në mesin e dy kundërshtareve. Kobi shkon brenda për trilon Ajrizi. Prapa me Joseph që ka qenë një nga lidorë më taluar PSO në të Joseph. Dile ta, Roziza, u bet topin. Kja mund e të pikët që do të fitojnë këtë akim. Ken Brown në anë tjetër, shënon! Joseph, në shpejtësi, nga kjo distancë, prava për tre. Oh! Qfar treshe bugën nga divoj, Joseph! Duhet tashmë në Karagacek provojnë para zonë rezultate, kurse në anën tjetër
mbron terenin e vet skuadra Trepçës duke fituar